mbas zgjedhjeve i rikthemi punës normale, i rikthemi kantiereve të qytetit tonë dhe i rikthemi Tiranës që vitin tjetër përgatitet që të mbushi 100 vjeç. Edhe besoj që jemi në hapësirën që do identifikojë 100 vitet e ardhshme të Tiranës. Nëse bulevardi i vjetër ishte i këtij 100 vjetorit të parë, ky bulevard i ri besoj që ka shtruar të gjithë infrastrukturën për Tiranën e 100 viteve më pas, në atë që ne duam ta quajmë zonën fintech, pra të financave të teknologjisë për qytetin e Tiranës. Ne kemi mbaruar segmentin final të bulevardit dhe jam sot shumë i lumtur që miku ynë, ambasadori i Emirateve, është këtu me ne sot në këtë ditë inaugurimi dhe miku tjetër që është edhe autori i financave, fondi Abu Dhabit, është me ne prezent për të parë se si në një kohë rekord edhe me një eficiencë maksimale ne kemi arritur që të konkludojmë një nga projektet më jetike të Tiranës dhe të kemi vënë një shenjë që do jetë këtu për nipat e përmbesat e gjitha tyre që janë përfshirë. Projekti Loci e thonë Tironëse për një 4 vite, që ndodhi, ndodhi, po munduam që të rekuperonim shumë shpejt edhe kohën që humbëm në ato 4 vite dhe më vjen mirë që tani jemi gati vetëm për sheshin monumental që duam të bëjmë në fund bulevardit dhe pastaj me zipresim që të shqyrtojmë 10-15 aplikimet e para që tashmë na kanë ardhur për zhvillime në bulevard. Kështu që ajo që parashikohet që në 4 vitet e këtij mandati dytë, shumica e zhvillimit që Tirana do ta shohë do të jetë jashtë unazës origjinale të saj, kryesisht në gjithë zonën e bulevardit të ri dhe shpresoj shumë që këtu do të ngrihet standardi jo vetëm i cilësisë, po dhe jetës komunitare ku besoj të gjithë do bijem dakord që aty ku ka ardhur zhvillimi, nuk ka ardhur fatkeqësi, aty ka ardhur në fakt një mundësi dhe një oportunitet fantastik. Dua të falenderoj në radhë dytë kolegët tanë nga fondi Abu Dhabit që besuan tek ne. Më kujtohet ditë e para të hezitimit që ndoshta nuk doja dalim, ndoshta këto 4 vite të humbura do përsëriten prapë me 4 vite të humbura. Fakti që patëm besim na dha një shans të dytë administratës së re që ne të rikuperonim gjithë ato humbje kohe, më bën diem shumë krenar. Asnjëri nuk pa orën 8:05, po është punuar ditën, është punuar natën, është punuar shtunën, diel ditë festash dhe në final ja dolëm. Kështu që jam shumë krenar për gjithë, edhe mezi pres që teksa përfundojmë segmentin e fundit të bulevardit, të shohim se si do lulëzoj si parku qendror me hapësirën e madhe gjelbër që kemi ruajtur, ashtu dhe zhvillimet private, ku duam të shikojmë se si do rritet punësimi, se si do rritet vlera e pronës në këtë komunitet, edhe se si do i kemi dhënë Tiranës një shtyllë kurrizore dy herë më të gjatë se sa ajo që kishte në 100 vitet e para. They do really a great job and we are happy to that. I am sure that it will be not the last project here. As you know, we have an excellent relation with Albania, and we are working well and cooperating on many fields, and inshallah we will see something more on the future. We are pleased today to witness the completion of the projects that been financed by Abu Dhabi Fund for Development, along with the rehabilitation of the Tirana River. I would like to thank the contractor, for the consultant, the team of the municipality for this strategic coordination and cooperation together, where we have this project implemented and completed as planned and as budgeted. And I also would like to thank the people of Albania, the government of Albania, for this opportunity that they give us to assist them in overcoming the development challenges. And as Abu Dhabi Fund, we enjoy a strategic relationship with the people of Albania.